Kemi një stilistë tjetër në Folship Show. Një hall e ardhur nga Kosova. Halla shoku tim Arsim Dautaj, Arsim Dautaj në njohin të gjithë, është e pronari e Riskomit këtu në Zvicër, i suksesshëm. Kur e shoh i vjen era parë franga. Sonte e kemi të ftuar dyshe Dautaj ti shukaj në Folship Show për të na folur për punën e saj që bën dhe çepin e rrobave kombëtare tradicionale. Mirë se erdhe këtu në Full Ship Show. Mirë se gjeta. Hall, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Çu shije? Mirë. A je mirë? Mirë. A je tuni mirë? Shumë mirë. Zakoni ja kanë tradita me pas kafen këtu gotën e rakis, po na s'kena veç u ideja. Ja, ja, rakia ja, veç u ish. Mirë. A mo tradita e ka pas që me prit mysafir me kafet pak. Ka pas, po tash e hub tradita. Kan hub tradita? Po. Po shnerin. Hup sove burra. A s'ka burra? S'ka hiç. Për një me? La, la, i. Se? E qërë qërë, qërë s'ka s'ka burra? S'ka hiç, e? S'ka hiç. Qëka dhe më thonë s'ka? Unë asë jam burë për shajmë Allah se këtë djali këtu? Ma shumë gra se burra. Flip dhe stick for. Atëherë, hallë, përpara se dalin të qepja rrobave të anës zonës Dugagjinit të fshatit. Po, po. Pra kjo veshje që ke ti, edhe shumë veshje tjera që kemi këtu në foto për mbrapa, që ti i ke punuar. Po, krejt. I ke punu ti të krejt. Lumshin atë dy durë. Të dyja të lumshin. Që të dy durë i kanë punu. Po, ama më bëni përshtypje që po thusë ka burra, sëtë ka hup tradita, kanë hup burrat. Pse hallë? Qka ka ndohë? Pse hupën se... Mas si hupën odat e burra, po? E së pëm ledhen burrat në persoga. Sigur dikur? Sigur dikur. Po, po gratë mrapa në veti, burrat edhe... veti po thu prapa? Po, jo, jo, po, tash ma si hupën që ato, po? Edhe meten tash burrat me gratë salona që aty. Po. Es... Tash që është po folin gratë burrat po do bëjle. Po, po, shë asë do bëjle. A ma mirë, a ma mirë që tash e që shukon më heret? Ja, që shukon më heret. Ma mirë, po. Pa, a ma keni vujt prej burrave që shukon më heret? Halë se ka heret, keni hangën e shuplok, po hiri? Valla, kur heret? Jo ti ndoshta po dikush tjetër po prej burrave, si unë më tegër, dhe me këm burr. Të zgodzej ke gruja me full para burrit, halla, është vërtet, kjo i kom ndesh të. Po kon, po jo, së kon ashtu, më së pakon si kishin vaj gratë. Normal, ki drejt halë se mu më përshemë në gollën babat e gruja, unë jam marrë të gruja në fakt. A ti e marrë të gruja? Po, për shabjesën. Jo, që ashtu dhëm në djemë të vëllë gratë pi kanë marrë. A, ma zë ma kesh. Ba, ba, i kënë burra, s'ka burra mu. Ja, ja, s'ku në pëtë thëmë, a s'u më shëllën odat e burra, s'ka mu burra. Qka du të me boni burë sot? A du të me vetë grunë? A du të me... Qka mardhoni të me pas burri sot shumë me gruneve? Për me konë burë? Për me konë burë duhet burri vendin e vetë, po? Gruja vendin e vetë. I e burri gruë, gruja burë. Ba, në në vesh, a duhet burri halë me dalë dikun me pi një kafë ose një dark pa lejnë e grus? Ska dërët hishë. Ska të zëtë me i marë lejnë? Po zgudzën me dalë. A, zgudzën? Sot zgudzën? Ja, ja, ja. Sot zgudzën, do më thonë? Ja, ja, zgudzën një gjithë. Oke, ja zgudzën, no. A ka nesh me i pa këtë rast e halë, apo qysh? Jo, vëllëm, ka ra me i pa së unë i kom... A ma sikire e jetë vështira halë? Jo, vëllëm. Sikire e jetë vështira? Jo, jetë i kom shumë. Qështë e kanë familjen edhe rejat janë? Bukur shumë. Tashi, një gru, e kush duhet më shku sot të supermarketin me ble ushqimet, gruja apo burri? Dë të shkullë. Dë dy të bashkë? Po. Sot? Sot. E dikura kanë pas shku burri gru me ble në dyqan apo veç gruja? Valoj, jo. Unë jëmë shku me burrin tamë, këmë ble pej fillimit që jëmë martu, në gjarët të ndonë dhe një martu. Po. E sot që pëjlojnë burat e sotit pëjlojnë e në të pogatujnë bukë, shka për shka e thu? Edhe të i knubil. Edhe të i knubil, a? Edhe të i knubil. Mira kesh? Valla, jo mira. Jo mira? Ja. Po, që pëjndrojnë pampersat për shemull sot fmive? Au, më sfalit. Më sfalit për ato jetë. Zbana? Shumë kesh. Shumë kesh. Po, po, po. Ty besti, o s'kosh në burë hiq. Po t'kallëzaj hall, unë i androj pambesat, pasha buken po. Po më dhimesh. E di që po dhim në hall, po i androj fmive, të mi i androj. Jo të tërkun, e vesh fmive. Pa, pe di unë që të tërkun, jo se të zgudzën për gru, së për shku të tërkun dhe. A nuk është...
Qashtu? Nështë adhe gudzaj me shku. Ka burra këtu? Ja, valë, së gudzaj një që. Ski venë u me shku aty në shpi. Në banesë, kur rinë. I për ti ta një ditë grosë për ujtë në zajtë, a këtë nëja të për cëlejtë në halë? Po, po. Mi tha, gru, ha, në zajtë ma shpejt ujtë. Ha? I për ti ti. Po. Shpejtë, përshka, nuk i lojë fajnë të në ujtë fëtëftë. Ka burra këtë tha. I lojë në ujtë në zajtë e në tha. E, halë një zërë në fëllëshqip show. Pasha besin, diku deri ku ki drejt. Me full shqip e rrë. Me full shqip ki arë, falenderit shumë që ki arë sot. Falenderit ty dhe arsimit që të ratu këtu. Arsimit, po e më ka për unë. Arsimin e falenderit, se e kom shok halë arsimin. Po, po e di. Arsimi, a burë? A si kur unë? Jo të mamë. Jo të mamë. Të mamë? Po dha e në ngrunë shumë, si kur unë? E dha e në ngrunë shumë. Gruja flenë, a i qotë me e të vëthmikë. Që bestje ko! Amo, amo, Arsem, më të më dhujme të putë më ndarë shëpizë! Ej, ta shi sot, normal sot u desh ka halë si mas zakonit të tunë. Po, po tërdut me e cëpore. Me fmi, me shpi, me gatimin, me fmi, me të kretë të punë të shpizë, veç gruja. Jo, se gratë tjerën punë pa ka dëndut për një mua aty në. Sot, ta shi... Kamen punë, i lënë thmi në shpetë, du të me lënë dikuj. Po. Po që ashtu krejt, krejt, në shku zhak, që ashtu burra. Ki drejt, se dhe dikuj, unë i njofë dhe njofë që s'gudzojnë me darë me pi kafe me një shokë së tute në grusë. Po, shumë po asishe, po... Mirë o keqë, a faj grusë a i burit këtu? Ja, faj grusë është aty. Se krejt burin dhe bo për gjenaz duhet. E pse buris, së është i zotim i dalë zotë vetës për shamu? Faj, që ashtu me vakte ka lezë drutër, duhet që ashtu me një guat, o? A janë bo si burra, gratë? Ma shumë ka gratë se burra. Po, a? Dyshe Dauta e Tishukaj lindi në viti 1947 në Strelës të Dëçanit, në i familjet madhe me shumë vëleze dhe motra. Po. Shkollën filore e krejo në Isniq. Në Strelës të Eper edhe në Isniq, që kom kërgjë. Edhe në Isniq. Gjimnazin, po. 13 vjeqare, Dysha filloj punin e zanatin e nanës se bashku me motrat. Pra nanën e ke pas? Ma qintore. Roba qepse. Roba qepse me para. Bugur shumë. Stiliste në kohën e sotshme, në këto termat e sotshme. Po, po, po. Stiliste i bjenë të ashtë. Për para patëm stiliste në tonë. Dizajnere. Dizajnere, stiliste, po, bravo. Të lumë të goja halë. Dysha punon veshjen komtare të Katundit. Po. Ta një kjo veshje... Që të cikon veshën? Halës, për ishë pun që thiri halë, si kur arsimi. Jo, heqë valoj në halë, gjyshe, thminit... Borë. I krejtë kom qerë gjyshe më në thirë. Bravo, gjyshe po thirë në po. Po, gjyshe, qërë dushë. Gjyshe, që të robat ashtë ti që i punën? Po. A jonë të komplet fshatrave të Kosovës, apo vetëm të zonës Dugagjinit, apo të kujt janë? Vëllë, bashkë krejtë Kosovës janë. Të krejtë Kosovës. Po. E që është kardë ideja aty për me umorë me këto roba dhe mi qepë, mi dizenu këto? Pa shkollën atër se kanë lonë, 6 djetë i kom kërë shkollë, të një nënë e ka pasë këtë zanat, jemi i dhe na, halat, krejtë në barë familje, kem... Këtë familja ju i bëni këtë punë? E bëjmë këtë veshë. Tani ju keni hapë një dyqanë dikun dhe i shqipni, apo... Jo, hiq, krejtë, asë kemë dhonë telefona, asanë, veç, vetë, firmën që ashtu kemi. Po të ashtë, a i bëni për pasion, për qefi, bëni i qepni i punën i halë? Jo, ne i bëjmë, po për qef këtu jënë, po? Po me përësi i bëjmë. Me, a pra, kush përësi? Me përësi, vjen qiftja sej, po? E përësit, e dënë veshën 3.000 euro, Qyqyë? E dënë 2.500 ve, e dënë 2.000 ve, Qyqyë? A qësh e dënë? Pse, sa marrë një qmimet, halë, maj vogli dhe maj modhi qmim, sa jonë? Për 1.500 dhe dhe në 3.000. Dhe në 3.000? Po. Për mu i bjen 4.000, ma mërmenja, se borë t'i ma... Po, do këtë si po. 4.000, po. Ta sa gatë punon për me nëreqë komplet një veqje? Po, unë e krejtë, unë veç këmishen dhe lidhë që një kepin maqinë, e këto pshëllake, marha, me shale, kjo është me krabës kjo. Me krabës, me dorë i ki bodhës ta? Me dorë këta janë. A proje fokus të lutë na me dorë e bomeq kjo? Krejt me dorë është. E sa vite banë me bërës të halë? Vallohi, këto unë se punoj, veç i kom punëtorët. I kje punëtorët, ja? Ti e shëfica? Pa, unë jem shëti. Shëti pa punëtorët zbanë. Ja zbanë, ja zbanë, e vërdetat.
Tani, edhe këtë që i kënë kohë këtu lartë të rrë... Këto e kepi une, edhe këminqën këto, ta shkajto këminqë kjo, e pëshëllak, je leki ta shpërshaj më dhe atje si pëshë, e punën tjetër kush je lekin, pëshëllak tjetër kush, i kam punëtorët. Oke, okay, sa punëtori i ki halkajt? Pa, valla, që po bujme në gjesin shumë. A je gëmbë hagi? Hagi! Hagi! Hagi e po thala, shumë bukur, bukur shumë. Paneti, dy që më thajnë, nuk je, punën i me porosi? Ja, punën në shpe, me porosi, vinë. Po ku me gjetë dikur që dhe me porosi, dhe qka përshamë? Po veç emnin, e marrin telefonin në unë e katerë, unë. Ti ki numërin, thirin ty personalisht? Pa, pa, mund thirin. A mo emnin, po, në përmes emnit telefonin, së në ta gjojnë ty? Pa, ti s'va gjojnë, po vetë dikon. Që ta shë, a bëjmë i punë, ta shë? Që ta bëjmë i punë bashkë, mëre ti, këtu, përmes emisionit ti? Po. Në qofë se ti jep numërin e telefonit që ta shë, të punës, jo të tëndin privat, ki me pas shumë grau në Kosovë dhe vojza dhe ndoshta burra, njerës që do vazhdojnë me dasma, me ahenxhe, edhe kanë me t'lypë ty roba. A ki qefti me pas punë shumë, o i e knaqme me qka s'ta ki? Jo, valla, unë e këm qefti sa ma shumë. Thuje numre telefonit, pra. 044. 044, maja një men, ju dashur të në shikus, merë një kush ka dëshirë numin e halës me porosit robat komtare. 199. 199, 044, 199. 654. 654. Dyshe Dauta e të shukaj! Qaj e numër jam? Këto robat që për i punën t'i halën? Po. Ato, qaj e në ato të orit, që shë kanë emin? Je lek të orit. Jo, ato... Dalamat. Jo, ato... Sunglet. Jo, jo, jo. Qërshurë ato që po livduen në kanë gjeqë ato grot që po nusit, që nusit i veshën më shumë. Po, po. Ato të orit. Lirat! Ha, lirat! E, katunori keqë. Lirat! Ha. Lira me dosh me porosit të ashtë i kostum të ti, një kostum me lira. A ma mundë cënë edhe me lira, jo? Thaloj, ato me lira të jenë shumë shtrejtë. Janë shumë shtrejtë, a? Ato veç përreja e përshik. Ani? Ato ja u blej, si ku përshaj aty. Bukur, bukur shumë. Ta ashtë i ku jeton t'i hall? Jeton... Unë jetoj në komunët dhe qanit një sniq. Një sniq? Po. Kjo arë në Zvicër me nga vizitu? Po marë në Zvicër që dy muj të djemët, të vlasrit, të botrat, të krejt. Bukur shumë. Krejt i kom familjen ko. Pro, ta shkrejt familja jo të e femrat, po mërsh me këtë punën e dizajninit? Krejt mërën me to. Krejt familja. E kje pas, qështë e vogël kje pas dëshirë mu marë me këtë punë? Po, shumë. S'ke ndërmen mu nal? Ja. Veç me punu? Ja, ja, veç me punu. Qka të pëlqenë mas shumë ti në këtë punë? Qështë të pëlqenë? Qka të pëlqenë mas shumë ti në punën si roba qepse? Valoj, që të veshën komptore punoj mas shumë ti. Që kem pëlqenë shumë... A ka njërës që të shkojnë nerva halë kur të vim me morë një farkostumi, dikur shtë të thotë jo këthe mas ma gi bo keq, jos ma gi bo mirë, vili vili ti, di shumë që në grotë? Jo, unë i kom nervat shumë gjone i kom. Po, a? Pa. Stamina? Se me njësë unë e me i pas nërëve të ngurë shta, s'kisha punu. S'kisha punu? Ja. A mo, pas rastë që ka ndollë ty, jo? Pa. E që u thua ty në njërzve, ja u bën edhe një hera, po u thu shko bët djetë? Jo, nëse së të pëlqenë, të bëjt tjetërën. Ta bën tjetërën. E i rahatuat. A, ura, gjë, halla të rahatën me butësi dhe me mirësin. Qofë së të pëlqenë? Shumë ma shumë me fjallë. Shumë ma shumë me fjallë. Qofë së Tis niqit. Të veshim duket ka në mërava, nuk janë halë, ndaj ka Gjilani, ka Vitia... Nuk janë atje, po shumë se po martohën tash. I lypin këto atje me i vesh. I lypin tash edhe? I lypin me pare me vesh. Lypin gjdo mënyrë. Stilistja jonë, majre në fërë Shqipsho, halë e arsivit, dyshe të avutaj. Hall, tradit e këti emisioni është me dhonë një mesaj për maspari për klientelën të ndë, e së dyti për krejtë shqiptarë që për në ndjekin në krejtë botën. Qka u thu grave të Kosovës, edhe qikave jëve që Kosovës, për ku ka shqiptare, për me artët e me qepë robat? Qfar mesajin mund është mi u dhonë? Ju e për mesaj nëse ju pëlqenë, kujtë të ka pëlqimin vjenë, kushtë se ka
Zvjen. Okej. Unë me i thirë, nuk i thirë. Jo, vesh ndoqë malë. Vinë vetë. Ndoqë malë. Mas ndoqë rrinit e shpia ju. Rrinit e shpia ty, po. Ndoqë me i vesh, hajtë. Ndoqë, që është ndoqë? Reklama mani. Reklama mani. Halla, oke, është spërri. Ndoqë, arin, ndoqë rrinit. Halla, po për shqiptarë që vërën jekin në krejtë botën, se ka shumë shqiptarë që nga shikojnë. Shumë ka. Po, qa mundesh mi përshëndet? Ose qësh mundesh mi përshëndet edhe shqiptarë, po edhe që ata bura që po tuten prej grave, edhe që ata grave që po tuten prej burave? Mas, ja, grave që tuten hisë. Tuten hisë? Ja, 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 asë një. Grave që tuten hisë i kanë bo, tash i kanë bo për rejti. Nga kanë zbut? O, më zvetë. Ty besti fa. Një mesazh hall për televizionistët pra ose edhe për burrat, pra që po tuten, edhe për televizionistët. Vallai gati në bua më shku mi në shkri pleoma, që ti shkri? Me? Shka mi u bo? Mi në shkri pleoma. Shka i tham? Shka të me i bra? Ja, ja. Shka? Ja, ja, me i bra, ja, që shkri pleoma. Lumë, shka bo? Pa do, si tuten shumë për i grave, më shku mi në shkri pleoma, ja është... A mi u bo ma gji? A, mja u hek tutën. Mi ju shkri plion, po. A, mi ju të e, po. Të jashtë të këtu. Ta shën kuptuva. Mi ju qute, ta e që punë, ty besti farë, që shto. Paul, po për shqiptarë që punë ndjekin në krejtë botën? I vëraj tonë, shnet, mirë, gjithë ka janë. Falemdejt, a e ke përgjën në emisionin tonë? Po. Me përcjellë shumë? Leshtë të përcjellë. A të pëlqen? Shumë. Qa pëlqen ma shumë ditë e emisioni i Folship Show? Pa i përfull, krejt qësh për jenë senet, qështu përfull. Krejt qështu qështu? Po, qështu. Kam rupën për e sa kam ru? Tash edhe unë në përfull i qka është, se i qështë është. Po. Tashtu i si sa kur një ato. Qështu. Veq që më dhejmen shumë djemë të ri si përshkojnë dëmë. Mas grave. Mas grave, je për sa fejurën, sa qfejurën, sa... I kam po avon, i kam po avon halaj, zëtë në rruj. I kam dërë për dore shkojnë, kishe për e qojnë mirë. Po, një dy vjetë shkojnë. Po, mas dy vjetë, mas dy vjetë të thonë, s'po në shkonë. Uftofem. Uftofem. Uftofem, s'po shkojnë, shkojnë t'i t'ashtë të shpia jo, t'onë të emja. Po, t'ishtë të shpia jo, t'onë të emja. Po. Pasha Zotin, ne përbojmë shaka, po është shumë e vërtet kërë që thotë hala. Ka shumë gabime, sepse njerëzit po nëzitojnë edhe për mu martu e para, po nëzitojnë, po ngutën halë mu martu, po martuën pa pikur, po martuën pa e ditë e dënë apo se dënë, po martuën pa mëndu shumë edhe pasaj mas një viti, mas dujë vitve, fatkesisht edhe kur kanë fmi, s'mendojnë heqë edhe ndahën, edhe s'kesh milion një fmi jetim, pa bako se pa panam. Unë tash i përësit i në veshtë të krejtë, pagujnë hotelin, pagujnë kamerën, pagujnë... Dosmene. Edhe kongëtarinë... Krejtë i pagujnë, shkujnë 5.000 euro, 10.000 euro, 15.000 euro... Shkujnë ato që epin kaparin, vinështë i në veshtë në katundit, i lonë ka 500 euro kaparin. Po, edhe thot jam nda. Edhe shkujnë një kohë, edhe një mujë ka mu martu, thonë ishin nda. Edhe besin teshat, kaparjet të ti se këtë mrapa mo? Valoj, unë shumë s'muj me nëllë. S'muj me nëllë? Ja. Nuk muj me nëllë. Veç, do i marin, thune i tjolli martuat apet, në qika në, e do si marin, po unë ka parin e kthej. E kthej ka parin? S'muj me nëllë. Po, a du të mi u thonë i kshilë shune që pëndonë, qa du të mi u thonë halë? Paj, valoj, du të mi u thonë me nëllë i mirë para vaktit. Po? Edhe... Po kaloni me ta ka zdi sa, të një qush pëdaj, unë zdi, qush pëdajnë. A mos të shkonë mirë ajo tradita përpashme, halë që ka qenë një tradit që deri si të martohet, kur dalë ke qika me e pi një kafë me të fejumin, katër lazit e kishin të rujtë. Po. Mos me e prekë. Jo, s'ka gudzu me shku më në shpe, ajo. S'ka gudzu me shku më në shpe? Ja, kur dalë me të fejumin, ta është i dalë, në shkojnë, vinë, se kanë kasa vetë, mas pra me e lenë. Qa me i botë njësej? Qështu karë koha? Koha e keqë? Ja, koha, ja. Qa? Koha si e honë është. Qashtu është e dili, po dili, no, dili. Dili, krejt tjenë qështu honë. Dili, hona, no, ditë, shri, borë, krejt qashtu stinit. Po pak jenë fajt edhe të prindve, edhe djallit, edhe qikës. Se pak nuk pëmunden me i vazhdu ato sene,
me përcjell shikën djalin, ka po shkon, çfarë familje po shkon. Pra do të më shikoj sikur dikur. Duhet, po kuj ka dajte, kuj ka tezët, kuj ka krejt familjen. Për me qeni martesës nosh. Për me koni martesës nosh. Si mas te ja, është më mirë mu martu me mësit sot, apo mu martu e vetë me njohje, ku di unë, që është një vendashit? Valoj me mësit. Me mësit më mirë, a? Me mësit më mirë. Tash, qike e djali për shihen. Po. Po dhe kërë dikush nërmjet, pak më mirë. Po. Kërë ata jo, ne jemi pa, jemi anë e këne, tash përdojmë mu feju, zdinë që është po feju, dhej. Po. Asisan. Dikur jënë martu halë, buri dhe gruja s'jënë pa, deri në ndër në martesës s'jënë pa, kur bashkë? Unë e jënë martu. Qashtu, a? Qashtu. Se ki njofë burin tëmë? Morë njofë pak po, se i s'ne që strelë, që mi konë ngatë. Po? A din pak shtu e kom njofë dhe që... Me pa, më full me ta jo. Kur? Kur? Deri në ndër në martesës? Te qatë natë që jënë hi me gjenë dhe mas pra me të kam jetë qaj që ty. Vetëm a i fundit me, tjirë diken. Me qaj me të E që është ka shku halli jeta me burin tonë që e ke marrë në atë mënyrë? Mu më ka shku me dhejtëshe. Me dhejtëshe, shumë mirë. Shumë mirë. Që shtu, më konë tonë e mi u shku që ashtu, shumë ishi ma mirë. Bogë shumë. Po, ja. Nuk shkanë që ashtu ma. Ja, ja, ja. E që t'u keshin, a që t'u rejnë, që t'u... Po, që t'u... Këto e në dojnë. Pasha zotin, pasha zotin, halë gjithë drejtë. Edhe fjallë tua zonë më shumë vend se sa shumë kujna tjetër. Pa e ju në... Sepse ti e gjenë e ke përjetu atë kohë dhe kohën e soshme, pra ne po thëmë. Kurse ne se kemi përjetu shumë atë kohën, në fakt. Ju se keni përjetu, se dini, unë po të thëmë, pesi u ndalën sobat e burrëve si u blokunë ato, ka soba balë kur shrenë ndo. Tash në salone që aty me gratë, që aty në gratë. Nuk lëshu gruja, po di pse u lëshu. Apo din tash, kur është lëshu pa di? Dikurjen konë për gruja më lëshu. O, tradhtia? O, kurunia tash. Po, nejse, të dyja, po, bravo. Të dyjat, po. Edhe, për që aty dy punë lëshu gruja. Sot për lëshohet, vesh se? Që më the, sterdhët e njënës, sterdhët e baba. Se s'po, po. Kur gjo, asisan. S'ma respektove nonën, s'ma respektove babën. Po, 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 a i me konë djali mirë, respektojnë edhe nonën, edhe babën, edhe krejtë. Po djali i keqë, po të më në qafë të një. Shumë e vërtet. Ta në përshkojnë. Shumë e vërtet. Hallë, unë e pota kënesi që të pota në emision. Unë e të rejë shumë punë të marë në punën të ndë të qepive. Falim në shumë. Ta reklamën në ndë e kena bo krejtë shqiptarët e din që ku kanë me shku për me numër telefoni me krejtë. Krejtë të aty hi. E dyta të rejë shumë shëndet. Faleminderit. Edhe ty dhe familjes tënde. Faleminderit, edhe juve, punë të marë. Faleminderit shumë. E përcjellim hallën me një luar tërhitje dhe me një big up të fortë.